mund t'i orë. Më duke shikzuar. Qa fustan i bukur. Falenderit, falenderit. Nuk t'i kishtë gzimja këto spaletat e tua. Jo, janë të bukra. A, t'i kishtë gzimja këto spaletat. Gzimbe! Gzimbe që jenë si besimi që doni nga purgu e kushuririm. Po, qënke në form sot, qënke shumë i gzuar. Jam shumë në uniform sot. Jenë uniform. Jam më në form se kur. Jam shumë i nuntur. Qa ka ndodhur, qa ka ndodhur. E, kur të vjen e mira, hapi derën. Mare veshti, lesh gjatë. Kurse kur të vjen fati, merë dhe shtrija ty për tokë. Qysh më karen mua fati. Ta bende, që që. Jo, jo, ti shtri bicikletën dhe mua. Shtri e të kam shtriru më, shto që jam, fati, fati. Êshtë fati mirë. Ta kesh për ndërë të vishë të familjes për dhima, se për informacion, e pare njëre, dyta. Më trego tani. E bukur fare, perë. Të lutam. Për një, a unë në fshatë, po më lidhja ka kardit e deles. Ja edhe luleve për ple, është plej mirë për koplakut. Në këte moment, vjen i makinë me 4 gjama të zinë. 4 gjama të zinë, së bresi 4 kjeros, të 4 kjeros me ka 4 palvarës në qafë. Qafu? O, zonja, frite kanelën, plakën time. DJ ku është betimi, i thanë, ta fi këtë plakës dirë në vendë. Kur me thëritin mua, o, qero, DJ ku është një betim, betim. Po, ja theti? Te, të duke më budolak shumë, du? Jo, jo, më këndu. Në gjajnë si budolak dhe pa me ashme, po brenda pa qizuar dhe... Më bëra merak, më bëra merak. Më bëj merak, se jam ku me ty. Kur e këte moment... Kur e këte moment... Thash, unë i thash, e njo, e ka shpini qik mande, i thash, maskara, e si qik i poshtër, i thash, po, nuk është i keqin vetë vete, i thash, është burin mirë. Kur në këte moment, delë plaku. O, Petin, thash, që ka kanela, që ka në të fikët, ku ti gjej, thash, unë, arova dhe unë. Në makinë, direkte, njerin e kësha këtu, njerin këtu, mua futën në mes. E të 20 metra, hapën makinën, më futën bagajë. Po, pse të futën bagajë? Nga që kisha me ndërtej e dhirë, unë në brekë nga Afrika dhe... Futën aty nga... Po, qa ku e u betim? Në këtë moment, të që... Katër orë në thimë. Parëndit, qëmë. Parëndit. Parëndit, qëmë. Katër orë në thimë dhe ajot, më në fund, a bagajë, thash, pas kanë vdekur, kjo që nga parajsa. Isha në i vend me det, femrat ishin tëra lakuriqë. Kishte quna që ishin vetëm... Kishte quna që ishin vetëm me tatuashe të mbushur akshu, me kra hengjish, me kshu gjerash, me çanta këtu. Thash, unë që kam në parajsë. Jor, jo, më thonë mua, jenë thermi. Dhërmi? He! Qa ishte kjo mo? Isha në thermi. Po, dhërmi o, dhërmi, duhet t'i e kjo? Dhërmi, dhërti, pun mi u është të shi. Edhe më morën ta, mua më futën një stek njerë, se isha bërë isha qenë. Më futën një stek njerë të një lavazh aty, shpejt e shpejt, të jorgo e kse emrin, një të futën e restorant. Tha mua ta, betim, ej, gjokë tu, thara ta. Ti ke një tokë, më tha mua, i thosh, unë në kam. Duam tokën të ende për të bërë resort. Po, për tokën në vënë pishkashë. E, i thosh, njëse... Pirisht, thosh, njëse 3 metra i thosh. Po. Jorë, më tha mua, tokën që ke në dhermi. Tokën në dhermi. Ti nga pishkashë, si ke tokën në dhermi, që të ua? Po, he, këte më kështë nëzirë një dokumente që të gjyshit tim... Po, që thoshtë të qarë thoshtë? Do me thënë, kaki së përdhima dhe hurma së përdhima, bure grua, së të gjyshit dhe së të gjyshit. I pas ke pasë së të gjyshit pëmë, së thua. E, dhe dzindër fillë, këndo i gjeti. Këta tani i kishim blerë një tokë turqit në dhermë, në 1888. E, në këte moment, aty t'il të emri këtyre dhe shkova unë, edhe unë thashtë do pëmë i pasur. Tha, që do pëmë i aty? Tha, do pëmë një resort 7.000 metra katërorë. O, Samiri, thashtë, sa që qëmë 7.000 metra? O, Samiri, thashtë, do pëmë. Erë, o, Samiri, thashtë. Nga atë moment, tha, fetë firmos, tu tha dhe do kesh një katë, që katë i do, katë 7, thashtë. Po, dale. Dali një minutë. Në ascensor ta kisha 1, 2, 3, 4, 5, 6, të 7, nuk do ishte butoni 7, po do ishte familja spërdhima. Edhe une firmosa. Dhe si që shikon, më dhanë dhe këtë bicikletën si shenjë falenderimi si fillim. Dërko, unë i thashtë plakës dhe plakut, pritë, pritë. Thash ka nëllës, shqitin i tërra që keni atje, lopën dhitë, nisë një përdhermi. U gëzua, mami, u gëzua shumë përsoj. U gëzua, po tani është momenti që më vjen të qaj. Pse po qaj? Më shtesh që kokën e tyma. Jo, s'ka nevoj, ja, qaj këtu të dora. Më shëllohem të tyma. Aha, po pse po qaj tani, qa ka ndohë? E firmoza, ure, dhe? Po qa firmoza, ure? Ata që s'ledzova. Po pse se ledzove, more, pse? Me hegërt. Atje shkruaj që une au kësha falur të tyre qunave. Edhe si përvëndim, qa fitove? Këndoj më dhatë bicikleta mua, unë dhatë që dhatë tokë. Tha shumë sa të mirë që nga në këta, ta më dhatë bicikleta mua. Po ta shi që me ndoj, themë, ku ka më mirë se unë e budala. Unë një shoku tim, ja futën këshu, nuk i dhana si gje, kurse mua më dhatë bicikleta, natë e mirë të dhatë tërë.